Përshëndetje të dashur miq që na ndiqni drejt për drejt 24 orë në Art Motion në Digital BV3. Ju falenderoj si gjithmonë gjej mundësinë për t'ju falenderuar për mbështetjen dhe dashurinë që ne e ndjejmë në mënyrë direkte dhe nganjëherë edhe indirekte. Po e di që na ndiqni edhe na doni shumë, po edhe ne ju duam shumë. Ndërkohë sot do të zgjedhim një shfaqje e talenti ku do të zgjedhim më të talentuarin. Na keni parë duke qarë, duke qeshur, duke kërcyer, duke kënduar, duke u grindur nganjëherë edhe për gjëra të kota. Përgjithsesi në këtë shtëpi ka shumë dashuri brenda. Na keni parë në të gjitha gjyrat e mundshme, por sot do të shikoni edhe një anë tjetër të banorëve. Të gjithë janë personalitete të spikatura, por janë edhe shumë të talentuar në fusha të ndryshme. Do të tregojnë nga një talent të vetin, një pjesë vetëm, sepse kanë shumë talente, por sot kemi përzgjedhur vetëm një talent. Në një garë talentesh, në fund të kësaj shfaqjeje, që ju siguroj do të jetë për të mos u humbur, do të zgjedhim më të talentuarin e shtëpisë më të bukur edhe më të dashur në Kosovë, Big Brother Kosova VIP 4. Disa banorëve u kemi dhënë detyrën e vështirë për të qenë juria. E di që përzgjedhja e tyre do të shkaktoj debate në shtëpi, po pse s'të pëlqeva unë, po pse të pëlqeu ai, po se more grupin tënd, apo jo grupin kundërshtar, por gjithsesi unë kam shumë besim tek shija e të treve. Duke filluar me Sasën, vajzën e dashur, por edhe një grua shumë e fortë. Klodi, djaloshi hokatar, që është nga njerë jogën, por dhe shumë i hidhur nga njerë, edhe me dolçen ëmbëlsin e shtëpisë të Big Brother Kosova VIP 4, një vajzë plot shije. Këta të tre kanë detyrën e vështirë për të zgjedhur më të talentuarin e shtëpisë të Big Brother. Jeni gati? Gati. Jemi gati të fillojmë me performancat? Let's go! Do ta fillojmë me, nuk po e them si e thrasun, por ajo është një këngëtar tepër i njohur, në fakt ka shfaqur gjatë ditëve të qëndrimit në shtëpi shumë talente të tjera, por nuk e di pse sot zgjodhi pikërisht talentin e tij të konfirmuar. Bëhet fjalë për Labinot Rexhën, i cili do të na sjell hitin e tij Çohu Rexh. Labinot Rexha. Patjetër. Edhe uj, kur djem puna më sëmë përdër të një kështë këmë posë... Do rish në këmë apo të ulesh? Kështë që shtenë këmë pa lidhje, hajde. Po këtu nuk ka nevojë. Shoqëruar nga Kushtrim Kelani. Tu nuk punon, ha? Pandjerës. Let's go, Noti! Hajde, ha. Qo more Rexho, ditë lëmo, darsut më dhe po të bonona. Qo Rexho, qo djalo, qo ma i miri nonës, se s'ka nona tjetëro. Qo Rexho, qo djalo, qo ma i miri nonës, se s'ka nona tjetëro. O more ato tu thati jela, qysh ma byte Rexhën shkelma. Qo Rexho, qo djalo, o qo ma i miri nonës, se s'ka nona tjetëro. Qo Rexho, qo djalo, qo dehlia e nonës, se s'ka nona tjetëro. Po vini krushit, rrethit malit, Rexha i vdekur grasht e kalit. Qo Rexho, qo djalo, o qo m'so koloj i nonës, se s'ka nona tjetëro. Qo Rexho, qo djalo, qo ma i miri nonës,
se s'kanona tjetër. Labinot Regja e ka hapur këtë garë talentesh. Konkurenca do t'jetë shumë e fortë. Por tani do të kalojmë në një tjetër talent. 2 nga banorët e shtëpisë Big Brother VIP Kosova 4 kanë përzgjedhur që të tregojnë talentin e tyre pikërisht në ato që bëjnë edhe gjithë ditën dhe gjithë natën në shtëpi, të flasin. Dhe ata janë pikërisht Alba dhe Ludo, që do të na sjellin një talk show. Tematikën do ta zbulojmë së bashku. Ludo dhe Alba. Të nderuar banor. Alba? Të nderuar banor, Nysa. Mirë se erdhët në Ludo dhe Alba Love Talk Show. Zotri Ludo, pyetja për ju tek Nysa ton. Do t'ja nisim me plakën e katunit. Përshëndetje të gjithëve. Pyetje me Migjën. Miq, si jeni? U valloj mirë me thonë se heq fort mirë s'jam. Miq, jo e di se jo e keni tradita ndryshe, po kjo pyetje nashta do t'jetë pak e rëndë. Qa po thu, bre? Migja i për ballon. A mundni me më tregu vendin më special kur keni pas marrëdhënie seksuale? Pasharizan e Zotit i Migjës na jena lindë rrit me more, edhe kena me vdik me more. Po dikur ki pas? Do gjona si flosëm në për televizionet, si sene. A mas lut na, Miq. Jo, Miq, të lutem për mua. Pasharizan e Zotit s'moj i fuli Të lutem për mua, po sa mustaqet e bukra i ke. Jo, ftyra është 2 gisht, pe 2 gisht as zbuat 2 hektar jo hongshën, 700 jo hongshën, ha? Ati të Morja hambar. Zotit, se s'po keni qa me föl vesh në për televizionet këtë gjona. Fani, ju kërkoj falje, Miq. Qa ashtu me Fane. Migjën? Përshëndetje, Përshëndetja. Kassandra. Jo, Fani, jo, qysh? që po të embi? Ju lutem përgjigjuni pyetjes. Kjo si ishte, hajde shkem, kalem të pyetja të personi radhës. Kalem të personi. Jo, ti vazhdo. Përshëndetje, a mundi me më tregu ku e keni pas special marrëdhënien seksuale? Një vend? Nuk keni kryur? Pse ore? Faleminderit. A mundi jo me më tregu nëse Miliona? Do që kam një pyetje, pse lidhet... Pa pyetje oshtën. Okej. Është në moshë. Love show. Vazhdoj. Kjo love show. Ti, Charlie? Unë nuk besoj në seks para martesës, që ja apeloj të gjithë që të presi deri sot martohen. Wow. Wow, 2 të virgjër deri tani, interesante, Jasemin dhe Labinot. Nështë për atë arsye këta të dy rrinë afër se i bashkon një energji e njëjtë, një tërheqje e fortë. Tash ti vazhdo me pyetjen tënde. Pyetja ime radhës. Fjolla çfarë mendoni për idenë e re moderne Friends with Benefits? Nuk kam koment. Ta jep Arditi për gjëgjën. Ardit, Ideja është fantastike, pse jo? a e keni provuar ndonjëherë si ide Ardit, apo thjesht e keni në dëshirat e juaja të fshehta, në imagjinatën tuaj të thellët? Base, nuk e kemi provuar, po nuk e di si do bëhet matutje jashtë kësaj kvadrature. Kuptoj. Ardit, mos ndoshta mund të ndodhe edhe diçka këtu, apo? Jo, nuk ka shans teorike. As praktike. Heç kur. Bia, po ti, cili opinion është juaj për Friends with Benefits, teoria e re moderne që po ndodh shumë shpesh në shoqërinë tonë? S'kam koment. Faleminderit. Vazhdojmë Ta e prishin me qëllim. Dr. Love. Ta e prishin me qëllim. Kushtrim. Keni pas ndonjëherë one night stand? Ludoli? Alba? Vazhdoni të noti? E bën me qëllim. stand? Po. Gjithsesi. Do pyesim njëri tjetrin. Pse bën me qëllim? Labi? A i konë hari dashuruar? Sigurisht. Po, A do ishit i gatshëm? i dashuar jam të nëna ime, të zoti, të bashortja ime, mendoj që kjo është. Wow. Zotri Labinot, ju si musliman i rregullt. Po. A do planoni të kishit deri në 4 gra?
Ajo lejohet në besimin islam, është sura El Nisa, e cila thotë nëse e keni dorë, domethënë frikës vetës për epshin, martoni me 2, 3, 4, po ishte epoka për profetit, besoj që epoka e tanishme, që është pasi por... Po talim pjesën e epokës, ju personalisht çfarë mendoni? A jeni të gatshëm? Në Kosovë dihet që edhe në gjithë shqiptari, çdo burr besoj që ka 2-3 dashnore, po unë personalisht nuk kam dhe jam i lumtur shumë me bashkëshortën time. Po në rast se thoni që në Kosovë çdo burr ka nga 2-3 dashnore, mos ju përfshin edhe ju? Jo, as pak, sepse unë jam i lumtur me bashkëshortën time, përshëndes nga zemra Laureta Rexha. E përshëndesi. Më ka ra malli shumë ta shoh edhe posaçërisht dhe jam nënën, gjithë familjarët e mi, kudo që janë shqiptarë, përshëndes nga zemra, edhe gjithë familjarët e tyre, vazhdisht që I përshëndesi me gjithë zemër. Konfrontime të shtëpisë, jo jashtë shtëpisë, I përshëndesim nga zemra shqiptarë. Janë me zemër të madhe edhe besoj që jemi të lumtur dhe do t'i bëjmë të lumtur këtu derisa të jemi në shtëpi. Edhe nëse në dëgjon edhe Toni, I përshëndesim nga zemër. Partitër, e përshëndesim e Toni me gjithë knajtësi. Beni, qërshia mbi tort. Beni, kush është vendi më special që në rast se po, keni kryer marrëdhënie seksuale? Jam e virgjër. Oh, quna që në ndiqni, Beni, vajz, në mosh 21 vjeçare, akoma e virgjër, në mesin ton, kjo është një rast shumë I rallë, lumë burri që do të ketë Beni. Jo, gabime keni ndëruar moderatore. Urdhëro? Në Kosovë ka shumë vajze që besoj mbi moshën 21 vjeçar që janë ende, domethënë nuk kanë pas të dashur. Më besoj Labinot që situata si që ka ardhë janë të ngjillin mbuluar dhe bëjnë sikur nuk kanë. Beni, po ti, çfarë mendime ke për one night stand? Okej. Me sa kuptova unë, thellë brenda jush të këta pyetje ndihe një tension përderisa kishit turp që t'i shfaqnit pyetje të cilët ju shmangët. Mirë po. Alba, po ti, ku ka qenë vendi më I çuditshëm? Jo, ne nuk mund të bëjmë pyetje. Po si një eksperiencën tuaj, domethënë. Po tani ti për ti. Në mundi me bu pyetje. Zotrili? Po ne? Do përgjigjeni? Po. Po është vendi më interesant? Po. Hajde. A mund të tregoni pak dhe një kujtim nga dashuria ju e parë, si ka nisur? Po qëre, normal mund të me kujtë gjithë kushi, normal dashurinë e parë nuk e harron. Por kur flet për dashurinë e parë, je emocionum, normal. Ki dy lloj dashurie, këta kanë kuptu, ki dashurie emocionale, por ki dashurie edhe zemrore. Kjo është në shumë e veçantë. Ka pas dashuri zemrore, po. Qa moshe keni qënë kur jeni dashuru për e parë? 16. Oh, 16. Si ka qënë takimi juaj I parë? Si takimi u konë këtë naturale. Në shkollë apo në lagje? Në shkollë. Te bankat e klasës apo në korridoret e shkollës? Në korridoret e shkollës. Oh, në korridor... Alba, një pyetje. Alba. Urdhra. Pse banorët kanë kompleks të tregojnë vërtetën? Banorët kanë kompleks ta tregojnë të vërtetën për arsye se e dim që është një tabu shumë e thellët në shoqëri dhe banorët po pretendojnë që të sjellin mesazhin dhe të bëjnë ndryshimin, por realisht vetë janë me shumë turp brenda vetes tyre. Sepse janë me turp brenda vetes tyre është se banorët pretendojnë që të bëhen shembull I shoqërisë duke mos pranuar një realitet që ekziston. Pra, apo I bën kjo banorët të jenë falsë deri diku? Jo, pak më shumë ganë ja ti po thjesht po. Faleminderit shumë. Tani, sa për informacion, e di që na e bë pak si me kujnë pjesën e mos përgjigjes pyetjes, por kryesorja ne jemi të vlerësuar nga vllai I madh, sepse idenë ton e mori edhe vllai I madh edhe realizoi pjesën e juris, siç do ishim unë dhe Ludo të ulur aty. Okej, bravo, faleminderit Alba dhe Ludo që na sollën një talk show. Tani përpara se të kaloj te banorja e radhës, ju lutem banor, kjo është një shfaqje prej vërteti. Pra nuk çohemi dhe ikim sa herë na teket. Okej? Faleminderit për mirëkuptimin. Çfarë thot lëndërimi në këto raste? Rregulla pa lidhje, mund tek mund shona. Varavingo, mos të bëjmë varavingo. Po, mos të bëjmë varavingo. Tani do të kalojmë te një banore që e kemi Barbin e shtëpisë. E keni parë, jo ti, jo, prisë.
Falë. Prita, koma ti. Ti e Barbie brun, si quhet ajo kuklla që i ka flokët brune? Vazhdo, zamë, Nese, s'ka vazhdo. rëndësi. Barbie në shtëpi, se keni parë duke ecur në për korridoret e shtëpisë, fap, gjithmonë e zbukuruar, gjithmonë e kuruar. Prap si e ti. Dhe do të na sjell sot një kërcim sensual për zemra të forta, kështu që merrni trinën ta keni për afër, ta fusni poshtë gjuhës, nëse nuk e përballoni dot bukurinë dhe kërcimin e saj. Është shumë e ëmbël, nganjëherë pak nevrike, po bën sikur se zemrën e ka të mirë, dhe ajo është Benita. Ja, do të nisë muzika. Ku është muzika? Do filloj. Aty dalo. Bravo Benita, bravo! Ju paralajmërova, ju thash. Ju pyes ju çunat e shtëpisë, jeni mirë? Jo, po ju këte, jeni mirë? Ti Klodi, je mirë? Ju nga shtëpia, jeni mirë? Pak dzet. Benita, zjarë. Tani me që na dojgji Benita, ta shkojmë pak shumë në terma melankolik, romantik. Kemi një këngëtar tjetër në shtëpi, që na ka knaqur zemrat e shpirtin me zërin e ti, me këngët që kemi kënduar mëngjes, drek, dark.
por që realisht na ka dhuruar momente të paharrueshme këtu në Big Brother. Dhe ai është Kushtrim Kelani me zërin e tij. Leotrim të lutem. Me zërin e tij si Bilbil, sot ka përzgjedhur një këngë, do ta prezantosh vetë? Jo, prezantoj e te. Unë normalisht nuk nuk di shqip. Qashtu i bjen. Hajde, Kushtrim. A me marr mikrofonin? Të duhet mikrofonin? Se di. Mere. Po s'dija kanë qitë veç për reklama. Jo, për reklam nuk është mikrofoni. Si e pas kemi për reklam mikrofonin? Ne jemi në një shfaqje për i vërtete. Eja. Ma jep mua sa ta ullësh pak. Po. Benita, mund me lujtë o për qef, najtit? Hajde, me që të suppoj ma muzike. Okej. Atere. Seriozitet, ju luta. Kushtrim Kelani ka përzgjedhur një këngë që titullohet She Will Be Loved. Për këta ketë, thua? Kushtrim, ka nëjë dedikim kështu? She will. Ke nëjë dedikim special? Kush e din e din. Okej. Kushtrim Kelani. Nëse kish pas mundësi. Beauty queen of only 18, she has some troubles with herself. He was always there to help her, she always belonged to someone else. I drove for the miles and wound up at your door. I've had you so many times, but somehow I want more. I don't mind spending every day out on your corner in the pouring rain. Oh, look for the girl with the broken smile. Ask her if she wanna stay a while, 'cause she will be loved, and she will be loved. Oh, be loved. Të lumë të goja, Kushtrim, si të themun? Mos vdek shkur! Mos vdek shkur, Kushtrim. Okej. Bëhemi gati. Oh. Leotrim. Jo, nuk tjetë. Ka një detaj të vogël që duhet ta përgatis, po do ta zbuloni pak më vonë. Nuk do shkojmë akoma ke lëndrimi, sepse kemi një tjetër performancë për të mos u humbur. Ne në shtëpi e mbajmë si serios, po në fakt ai është shumë funny. Ka shumë humor, edhe këtë e ka treguar, kemi kaluar vërtet momente shumë të bukura. I thrasi maestro. Po, shtrada jote maestro, hajde pak këtu. Po, hajde këtu afër meje. Pa mikrofon, se kështu e ka performancë. O, shkemi. Si e ka bukur. Mirë. Bukur të keni. Po, faleminderit shumë edhe ti. Por kur paramendoj se çfarë do të ndodh pak më pas. Çfarë po ta mërmenja? Një gjë. Shaking. Shaking. Si e thua? Shaking sa me. Okej, ka përzgjedhur të kërcej, maestro. Edhe do bëj një fani, si ta quajmë, seksi, si mund ta quajmë të kërcimin? 5 në 1. Naughty girl mund ta quajmë. Naughty girl. Naughty girl nga maestro. Thank you, faleminderit. Se pa mikrofon.
Baj mbyll. O Lëndrim, baj buzën mbyllur. Maestro. Shiko sa talentet të pas zbuluara? Wow. Kam nevoj për skalet o nuk kam nevoj për skalet? Mëra një protez silikoni këtu. Zoti ma, ta vëm këtu jo, nuk ma zë. Tani, do shkojmë në një performans tjetër, edhe shumë të bukur madje. Ajo është një vajzë që e dashuron aktrimin, edhe këtu në shtëpinë e Big Brother, shpesh herë, ka imituar, na ka për humor, dhe sot ka përzgjedhur të na bëjë një pjesë. Tani do të hyjmë pak te ajo faza ku mund të jem pak edhe si ishte kushtrim, si mbisëse, ose ngacmuese, në fakt, performancat. Shu ka zgjedhur edhe shkurta, e cila do të realizoj një rol vërtet shumë interesant, dhe nuk e di pse më thaj që do t'i ngacmosh pak banorët? A me orë në gjënë? Hajde pak, Po, me në gjithë që jo morë pasharizën e zëtit. Se i kom bo një kalablak vjetë rëshë kumbla. Mirë se erdhe, do t'i ngacmosh pak banorët, që s'kom i ngus, pa alloj një morë që m'ja uregjë, ka pak se jonë që e pesh, fakt. Mirë, mua do më bash me atër me që... Jo, që ty ta hunsha, jo, që fakt. Jo, më t'buca, jo, që fakt. Mirë, po i ki po fshie më ndej. Hajde, që ty ta hunsha, hë. Që qa për thot migja. Pasharizën e zëti për ma e bjeshkëve jo mordë këtu, po jo mordë një kritiku pak se keni lu meq. Pasharizën e zëtit hërë në but. Gjoja është gjo, po është për me lidhe, jo me zgjisët bën hërë. Qa ashtu edhe jo i një bë hërë, na këni bë dres që jo hungsh. Ftyrën prej 2 gishtave këni bë 2 hektarë. Apo ju e? Paja ty këtu, paja. Ohoja, që shire. O, dola më s'plos, që se s'ko bo. Mirë me të me ligjën. Vala, po mos. Po pasharizën me gjaktëri. Apo, që ki plakën? Me gjaktëri, më në po shtenë ato më dola të unë. Snat po shqipat, që ki plakën? Mirë me të unë. Në, se se kom pa ma t'i valaj. Pasharizën e zhë sa ka qeq. A shqyqër për zotit. A jetë të për cilën hiç këtë Big Brotherin? O, pasharizën e zëtit, a pisheq ato artë mëshën. Pa. Pe që atu i të kënoq, atu i këllut syshkat, edhe pe këshyri Big Brother për mes artë moshën. Qa për ta mërmenja se ti e me përvoj këgjat madhe. Hajde shkojnë ati nguqën pak. I ke bo dëmët, ama po të pësa ashtu vetë. Hajde shkojnë ati nguqën pak. Qa për ta mërmenja për këto qiftet. Eja, qiftë ka qenë të bo. Ku janë qiftet e reja? A i ka njoftu në fush. Pasha miqën fush ka milion. Sa po menon që pej fush e për qëtë e shpia? Ja. Kur pasharizën e zëtit, vish kam janë greq ato gjërut ka? Vallaj, ki Ka një kry qefët edhe në fund krem karamel ka një Po, shue. ty bet. Unde, kusho kjo? Kusho kjo dreq? E hongëshin. E hongëshin. A bën një sportu i balonat? Jo, se, do me thonë, e kemi musafire nga New Yorku. Nga Amerika ka special musafire. Stili ka dalë të shashtu. Pasha zoti, pasha lu e meq. Ajo kurioze, miq. Jo pasha rizën e zoti, si më kalu këtë foza ore mëti. Edhe akumulatorit s'kom pënën migjë, se të më kish punu akumulatorit, kisha gjvësht, kisha knoq. Mas kalamoq e masone. Ta fursajon e migjë. Kure, Marokës po hiqet, po kjo rota posh nuk po silët me migjën. Po që shjeni o vlad e mije. Jo këtë për rinët, s'pinguqe. Ja, nuk ba. Jo, gjënat. Pasha rizën e zëtë s'ko guqen. Jo, ty be jo. Po që qa kemi bëgë të e qik? Ajo orë më dridha që më do me bëgë të që Jo marrë me dridhë venin pak. Posh rizën e zëtit, a do me bëgë tërmeta? Tërmet. Mo posh rizën e zëtit, mo me Po miqën. vallajnë se tërmet e ka, O, kjo rinja janë prishë, janë qërë ditë, hajde shkojna pak anina i hongshën, 700 i hongshën, ha? Edhe qa për ta mërmenja. Valloj, biloj, nuk ka mirë. Unë e morë pak një të hi stop se naj bënën hërë. E që shukon për para, ka zonë në O, për para me migjë nuk këtë ndryshë, ka pas lezet për gjithë shka. A ku je ta Dash kulti me buka, da gjithë kofi. Me plakën, ku je pati O, për para valloj të kroni kër jem shku me mu shuj. Te kroni, a? Edhe? Ka pas lezet në migjën. Edhe, te kroni. Ba me bume, pe dinti. O, e këm zhvoq, ha. O, kushim. Po, kër jetë hongshë, 700 hongshë.
Qysh je me miqën, a je mirë? Mirë. Apo bleni, apo gatune, që po bënja? Po shtina. Mirë, po që të rëngë këtu, alloj. Ma knoqe veshin. Bile ti, po të këshyri, për s'lezjeti se na i knoqe veshin. Faleminderit. Spengu që fort me një. Jo, pse, jo, pëte, se për djallë për s'ma. Jo, balla nguci që aty, qas në tha, gjoj, qas në tha, hajtë Pash rizën e zëti hërë në bënën. Po, a? Valloj, qëre unë i kom bërë 90 e kusur vjetë. Unë s'muj me kalzu, po unë e di që... Unë e di. Hajde. Qapi gusti e thmin e holkët të, laba. Qush më me thmi për mgucës ashtu? Mi gjasa bitër të me pa 24-7. 24-7 Pashari zënë e zëti keni lu e meq. Unë e rrda këto pak një gjë. Kush më t'i hi stop, së më t'i qitë për dyve një ka një. Pashari zënë e zëti bëll pak. Sa fëmi t'i ke? Pashari zënë e zëti non i kam. Sa? Non! Mashallah, sa qika sa djem? A jënë të këshyren ata? Valojnë grune kam të kojshme, më dënë shumë edhe du shumë. Fort ja hongësha ki gjerën e zamërin se hongësha. Sa i keni u? Dhëmë s'po kam, po qato qa po mëjnë. Bua po më pënën ka pak po mirë. Apo të qojnë ka pak para, jo? Po, apo në gjemë peshit i me kitë mërejshë, a ju? Po një peshk shumë math, po mu dojmë të zej. Qa jetë të bre, a ki nga ta lartë. A ki nga ta lartë dola më s'pnosë. Se di s'flasë shumë, se ma marin. Ju, noshtë, sa mo qashtë e ju ta se ta merë kërkësh. A, thërkit me ti, ma? Ti Ludo, a qa kjo e emër kështu? Ludo, a qa? Ludo. Po, shridzene zëtës për shumë mirë hetë. Ti e qiko, po një që pesh. Po dridhësh aty për smërës. Mos të besi jo morë që të mja uretë, buqë ka pak, ha? Mo me migjën se valloj s'po përnën akumulatorë. Vesh lakmoj që ashtu se tani mo zha ma kesh. Mirë me migjën, ti? Qështë po kalot të? Mirë. A ka prit mirë të ungëshën, 700 të ungëshën, ha? Mirë kanë prit mirë, me gjithë zemër. Qa pa thu, bre, me zemëra? Jo e shovla. Jo, per rejnë, se qëfar zemër me të? S'përdor kërë zemër të, ha? Jo, ty be, ja. Haj se s'pi guqë ma shumë. Apo shkojna? Pekshoj atë moshën edhe pekshiri pak për vazhdoj Big ndromat. Brotherin. Po. Mund drejtojsh ta një shkurt. Falenderoj shkurt, na knaqe. Ku e ki? Edhe si që thash, vinë duke unë nxehur momentet. Ku me iku performuesja e radhës? Po vjen? Okej. Vim përsëri në një moment të nxehtë nga ato për Trini që ju thash pak më përpara. Kështu që bëuni gati dhe ju çunat. Hajde bëuni gati. Mbani zemrën me dorë se do jenë momente shumë të forta. Është një personazh i kësaj shtëpie që është e pangatrueshme në stilin e saj, është gjithmonë vetvetja, por ka dhe një zemër shumë të mirë edhe shumë të dashur. Do ju provokoj deri në ekstrem. Është e vërtet? Jemi gati? Vjen në performancën e saj Bia Khalifa. Ju? Prishtina Rent a Car. Artisti lindur je. Artisti lindur.
Bia Khalifa, merë cigaren se do duhet. Ka qeq sa është bërë për cigaren. Këtë karrigën e heqin, se nuk do na duhet. Tani u po bëj dhe punëtor të skenës, po s'ka problem. Ha, si ju duk? Jeni mirë, mo? Jeni mirë? Ha? Jeni mirë? Hajde, bis. Jo, tani kam vetëm një pyetje, Arditja është mirë. Je mirë? Je mirë? Ik, që Sofi pakuj. Tani këtë performancën me zi po e pres. Nuk dua të them shumë për performancën, por për djalin, më fani të shtëpis. Më fal për zonjën, më fani të shtëpis. Londrimi, a do vish? Hajde të luta. Së mas performancës bia s'pak problem me... Busjesh pak? Prit pak, këto, wow, si ti pas kanë realizuar. Po, 250.000 euro, Samër. 5.000 euro? 250.000. 250.000 euro? Me 5.000 euro i kështu i vesh. Po pse janë 250.000 këto? Pse janë 250.000 këto? Pakistan. Mos janë me diamant? Jo, dhamë kanë me diamant. Dhamë të ke me diamant. Po. Londrimja, qa do na realizosh sot? Apo do t'alëm surpriz? Surpriz, Samër. Surpriz? Okej. Atëre para jush, Londrimja! E unë dal. Unë dal. Hai che basta.
I firin papak! Diciamo che cambiando fa. Jo se qërona. Kështë të të shpërti. Zaro dash. Për vetën. Okej. Ludo? Të pëlqeu?